Mirë, kemi ndjerë u shtu njëjarët më të fundit që vinin nga Ukrajina, ndërkohë do të meremi pak me njëjarët më të fundit që vinin nga Shqipëria, si të mos nga parashikimi i motit, ka qenë pikërisht Dia Rezi në studiot në tonë, e cila ka parashikuar që do të binde shi në disa zona, dhe ashtu ka ndodhur, po ka rënë dhe jo shi i thjeshtare, shi i rëmbyshëm. Shi i rëmbyshëm, shpresojmë mos na ketë prishur ato të mbjellurat, se do të ishte një rrezik i madh aq më tepër në kohë krize. Ne më në fund kemi nisur të mbjellim grurit, edhe të shpresojmë që të kemi fryte të mira. Nëse do të na lejoj shiu gjithmonë, por për detaje do t'i themi mirë mëngjes Rezarta Xhakollarit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, faleminderit, pak është vërtet kjo që pasapo i vendetua pak më parë dhe vërtet fak ka patur dëmtime dje në këtë jug të vendit nga informacionet që kanë pasur se ka qenë breshër dhe stuhi të shumë të forta. Edhe pse pjesa perëndimore nuk u përfshi ashtu siç e tham, dhe absolutisht ka pasur edhe dëmtime, por le të themi kjo klima do të jetë vërtet jo shumë e favorshme se do të kemi ditë shumë të nxehta në këtë javën që vjen, por le do ta pranojmë atmosferën, por të ndjekim edhe detajet për ditën e sotme dhe një vështrim për 24 orët në vijim. Tashmë një impuls i ftohtë nga pjesa e Evropës lindore përfshiu Ballkanin edhe vendin tonë dhe ka shkaktuar rënje temperaturave. Nga dita e djeshme pati edhe fenomene stuhi dhe në një pjesë të mirë të zonave lindore, por edhe në përreth tyre në zonën qendrore. Por pritet që gradualisht do të rikthehet sërish protagonist anticikloni afrikan dhe do të kemi ditë me temperatura të larta. E ndërsa sot mëngjesi ka nisur me këtillime pranit të vranësirave, por duhet theksoj era është më tepër me intensitet në Bregdet, e cila do tjetë deri në pjesën e partë të ditës në me shpejtësimbi 15 metër për sekundë dhe dallëzimi do tjetë i lartë. Por do të kemi sot një motë qëndrueshëm dhe temperaturat cilat kanë zbritur në mëngjes, por do tjenë me rënje edhe sot gjatë me zitës, kryesisht në zonat malore, pra kemi një tërheqje të nxehtit në këto dy ditë. Pra sot termometri ka zbritur 5 gradë në veri deri në 14 gradë në Bregdet. Gjatë një orëve të mesditës në veri të vendit nuk do t'i kalojë 22-23 gradë, maksimumi 26 gradë në Bregdet. Edhe në Kosovë kemi hyrjen e masave ajrore shumë të freskëta nga pjesa e Europës lindore, ka zbritur temperaturat në të gjithë Kosovën me 2-3 gradë në mëngjes. Gjatë ditës do të ketë rritje, por do mbetet në vlera normale, 19 maksimumi 20 gradë, do të ketë një motë stabilizuar me këtillime dhe era do të mbetet edhe në Kosovë problematike. Edhe për ditën e premte, tashmë do të mbetet me një motë stabilizuar, gradualisht do të kemi mëngjesi do të jetë më i ftohtë në sërish. Ndërsa gjatë ditës do të filloj të ndjehet impakti masave ajrore nga mesdheu, cila do të na shoqërojë në fundjavë dhe java e ardhshme, do të ketë temperatura shumë të larta, por edhe nesër një motë stabilizuar me diell dhe vranësira cilat do shfaqen në orët e mesditës, temperaturat në mëngjes do të jenë 8 deri në 13 gradë, në vlerat maksimale në zonat malore do të mbetet rreth 24 gradë, mbetet zona e Kuksit me vlerë më të lartë, maksimumi do të jetë rreth 26-27 gradë në Bregdet. Pra duket se kjo fundjava më së fundi nuk do të ketë fenomene dhe do të jetë e favorshme për gjithë ata që do të preferojnë Bregdetin. Mirë, Rezi, faleminderit për gjitha informacionet. Ndërkohë së bashku do të kalojmë një tjetër parashikim tek ai i yjeve, të shohim se cili do të jetë fati për çdo shenjë ditën e sotme.